Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin tim. Unë sot do të krijoj një look për Halloween, me qenë se ka hyrë tetori. Do të na duhen disa mendime për të krijuar make-upe për Halloween. Dhe unë sot kam zgjedhur një look që jam inspiruar nga Instagrami. Nuk do ta bëj një lloj si është në Instagram, por do të mundohem të krijoj diçka ndryshe. Atëherë, ky është looku që më pëlqen. Do të krijoj diçka të tillë dhe shpresoj që të dalë mirë. Atëherë, pa humbur kohë, unë do të filloj me videon dhe gjatë videos nuk do të flas, që të mundohem që kjo video të dalë. Do të shpjegoj disa gjëra tani që unë do të përdor. Do të përdor dy sponxha të lagur normalisht. Paletën e Kat Von D, do të përdor eyeliner, laps të zi, përsëri eyeliner gel me furç, do të përdor një pudër të bardh, do të përdor një nuancë të bardh që e përdorin clown. Ne këtu në Kërçov, nuk e dia e dini, un jam nga Kërçova. Këtu në Kërçov e përdorim shumë këtë, për shkak se kemi një traditë tradicionale për nuset e reja, për ato që nuk e dinë. Pudër, bronzer, highlighter. Unë filloj me video.
Ky ishte looku për sot, shpresoj që ky look të ju ketë pëlqyer. Mos harroni të më ndiqni në Instagram, më bëni like videot dhe subscribe kanalin. Ashtu që jemi në videon e radhës. Mirupafshim.